Shkrimtari Rifat Hoxha është një autor i njohur për rreth 23 botime librash të ndryshëm, ku spikasin studime historike si dhe rreth 7 romane. Ai sipas lexuesve dhe kritikës, shquhet për forcën e argumentit dhe thellësinë e analizave që bën. Kohët e fundit ka botuar një libër të ri, i cili është pritur me mjaft interes nga strukturat intelektuale dhe lexuesit e shumtë që ka. Libri titullohet Kadareja, Nobeli dhe Letërsia e Braktisur. Është një libër studimor me këndvështrim të rimi Kadaren. Rreth këtij botimi, autori është shprehur: Unë dhe brezi im ne jemi rrit me Kadaren, me letërsinë e Kadares. Për mua Kadareja është një kryevlerë. Dhe është e vetmja një kryevlerë që ne eksportojmë sot. Është një figurë shumë, është diskutuar shumë për te. Është rënduar me të padrejtë. Por kjo nuk do të thotë që vetë Kadareja nuk ka dhe hikmetet e ti. Të gjitha botimet që janë bërë për Kadaren nuk më kanë ngrohur për arsye se ruajnë diçka nga jo mënyrë e arsyetimit dhe analizëve të kohës diktaturës, duke i parë gjërat bardhëzi, dhe me duket se ka qenë e pa plot analiza dhe vlerësimi që është për Kadares. Kjo është reflektuar pastaj edhe në faktin që Ismail Kadareja është dëmtuar dhe në Nobelin e vetë. Unë i bëj një analizë të hollësishme faktit pse Kadareja nuk e ka marrë shkrimin Nobel. Dhe kam disa këndvështrime të reja që deri sot nuk janë thënë. Për shembull, Akademia e Shkencave, që për mendimin tim ka peshën kryesore të fajt në thonjësa, po e quaj kështu, nuk ka arritur ta formuloj drejt kontributin e madh që ka dhënë Kadareja për letërsinë. Shkrimtari Rifat Hoxha shpjegon dhe përdorimin e termit në titull Letërsi e Braktisur, duke sjell statistika jo optimiste për letërsinë tonë të sotme. Unë kam mendimin që sot letërsia është braktisur. A është vetëm fajë lexuesit? Jo, nuk mendoj kështu. Po është shumë shqetësues fakti që në një sondazh që ka bërë Forumi Rinor i Ambasadës Amerikane, në 10 libra që lexon rinia e sotme, po ka bërë shumë përshtypje, nuk është as emri Kadares aty. Pra, njerëzit nuk po lexojnë as Kadaren. Së dyti, më ka bërë shumë përshtypje një studim i pedagoge në universitetin në UET-n. Me studentët e letërsisë ka bërë një sondazh për letërsi dhe ato nuk e njohin më shumë se 20% vetë Kadaren. Studentët e letërsisë flas, jo të profileve të tjera. Në këtë kuptim, çfarë punë do të bëj kur nuk lexohet Kadareja? Do lexojmë unë? Shkrimtari dhe studiusi Hoxha për hartimin e librit Kadareja, Nobeli dhe Letërsia e Braktisur ka punuar rreth 3 vite radhazi dhe i është referuar materialeve të shumta studimore.